Israja dhe Miraxhi, udhëtimi natën dhe ngjitja në lartësi të qiejve. Ai që është i plot pushtetshëm e që nuk i mungon asgjë, e kaloi robin e ti në një pjesë të natës prej mesgjidi Haramit në mesgjidi Aksa, rethinat e së cilës ne i kemi bekuar për t'i treguar ati disa nga argumentet tona. Me të vërtet, ai është dëgjuesi, shikuesi, sure El Isra, ajeti 1. Njohje. Allahu e ka përveçuar profetin ton Muhammedin a.s. me mrekulli të shumta, ndër të cilat është edhe mrekullia e Isras dhe e Miraxhit. Isra është ecja natën e profetit Muhammed a.s. prej Mekës deri në Bejti Maqdis me një shpejtësi të madhe, te i kufive, me të cilat janë përshtatur njerëzit. Miraxh është ngjitja në lartësitë e qiejve dhe arritja atje ku nuk është e mundur të arrijë ndonjë njeri pa lejen e Allahut. Isra'i dhe Miraxhi kanë ndodhur me fuqinë e Allahut dhe janë dy nga mrekullitë e dërguarit të nderuar Muhammedit alayhi salam. Asnjë njeri nuk e ka mundësinë ta bëjë këtë veprim. Shpjegim. Ishte në vullnetin e në dëshirën e Allahut që ai të bënte për profetin e tij të nderuar një mrekulli të madhe. Për këtë Allahu çoi Xhibrilin alayhi salam te profeti alayhi salam kur erdhi në Mekë. Xhibrili alayhi salam e njoftoi profetin alayhi salam se Allahu e kishte urdhëruar që të shkonte në Mesxhidil Aqsa së bashku me të, Xhibrilin alayhi salam. Ishte Xhibrili ai që nxori profetin alayhi salam prej Mekës, e hipi mbi burak, krijesë që ngjante një kafshë mes mushkës e gomarit dhe u nisën për në Bejti Maqdis me shpejtësi të madhe. Kur arritën në Bejti Maqdis, ai e lidhi burakun në verigën ku e kanë pas lidhur profetët e tjerë. I dërguari alayhi salam gjeti aty profetët Ibrahim, Musa dhe Isa, si dhe një grup prej profetëve të nderuar të Allahut. I përshëndeti ata me selam dhe pastaj u përgatit të falte namaz. Xhibrili e urdhëroi profetin alayhi salam të falte namaz së bashku me profetët e tjerë dhe ai u priu atyre në faljen e namazit. Pastaj Xhibrili alayhi salam u ngjit në lartësitë e qiejve së bashku me profetin alayhi salam. Atje profeti alayhi salam u njoh me argumentet e mëdha të Allahut. Ai pa xhenetin dhe zjarrin. Pastaj Xhibrili e ktheu përsëri në Mekë brenda asaj nate dhe brenda një kohe të shkurtër. Kur u kthye në Mekë nga Bejti Maqdisi, profeti alayhi salam njoftoi kurëshët rreth asaj që i kishte ndodhur. Ata nuk i besuan, madje e braktisi islamin edhe ai që e kishte besimin e dobët. Kurëshët than, nëse thua të vërtetën, na e përshkruaj Bejti Maqdisin. Allahu ja shfaqi profetit alayhi salam Bejti Maqdisin dhe i filloi t'ua përshkruaj atyre me të gjitha holësit. Atëherë ata i than, na thuaj se ku është vargani deveve tona që janë në rrugë. Ai ke parë? Profeti alayhi salam u tha se devet ishin në rajonin Tenim, një fshat afër Mekës, dhe se varganarët ishin duke kërkuar një deve që kishte humbur. Profeti u tha gjithashtu se vargani do të arrinte me lindjen e diellit dhe se në krye printe një deve e kuqe. Kurëshët me qëllim që ta përgënjeshtronin profetin alayhi salam, dolën në hyrje të Mekës dhe ulën të prisnin lindjen e diellit. Kur lindi dielli, njëri prej tyre që ishte duke pritur, pa devet që po vinin. Kur vargani arriti, i njoftuan ata se kishte humbur një deve dhe se ata ishin vënë në kërkim të saj. Ja me këtë mrekulli e vërtetoi Allahu vërtetësinë e profetit të tij. Kurani i Kerim flet për Isran dhe Miraxhin pikërisht në surën El Isra dhe në surën En Nejm, por i dhujtarët vazhduan të këmngulnin në përgënjeshtrimin e profetit alayhi salam dhe të mos e besonin fjalën e tij. Mrekullia e Isras dhe Miraxhit ka ndodhur në vitin e 7 të Hijretit. Kur kurëshët e panë se profeti alayhi salam thoshte të vërtetën dhe prandaj nuk kishin se si ta hidhnin poshtë atë mrekulli, u mblodhën atë pjesë të qabës që ata e quanin Derun Nedwa, kuvendi, dhe aty vendosën të impononin rrethimin dhe bojkotin kundër të dërguarit të Allahut dhe kundër fisit Beni Hashim dhe pasuesve të profetit. Ata vendosën gjithashtu ta vrisnin profetin alayhi salam ose të bënin komplot kundër tij. Ebu Talibi mblodhi fisin Beni Hashim dhe hyn në Shuab së bashku me Muhammedin alayhi salam. E me shokët e ti, vete Ebu Talibi qëndroi në roj të profetit alayhi salam dhe në ruajtje të ti.